Tani që i doli ke i vina, a mundet të dalë në vetë vete, me që ishte një dëshirë shumë e komentuar e Robertit e këtyre ditve. No, në lidhe me ke i vinën, mua më vjen keq që njerëzit, po? Edhe vetë produksioni Big Brotherit nuk nxjerr disa konkluzione kur bën postime, nuk ka nevojë të bësh postime vetëm banale dhe që të rreqin turmë dhe eksitojnë turmë shumë. Po. Ndodhi një gjë që nuk ndodh në televizion shqiptar. Nuk ndodh shpesh, jo se s'ka, ka njerëz mirë në Shqipëri, nuk do ta them për ta thënë, domethënë po ka, po nuk vetëm dil në thelb, se Aulona po të dëgjojnë gjithë vëmendjen dhe dua ta përfshi. Po. Është gjithmonë kënaqësi ta dëgjoj Robertin, kështu. Jo, është gjithmonë shumë kënaqësi. Më dil aty, do dali tani në vetvete pas largimit të Kevinës. Ndodhi një gjë e mrekullueshme që un shumë mua s'mos çuditi, po m'pëlqen që në televizion ndodhin këto gjëra ku Kristi, edhe pse u bezdis shumë, nuk e dija e kuptuan njerëzit apo jo. Kristi bën një pozicion që nuk kishte kurajon që mund ta kisha unë, që mund të bëja edhe një gjë tjetër, absolutisht. Që ti thoshe të lutem shumë, largo, edhe kur foli për Kevinën, në një moment saktuar, pa. E vlerësoj, pavarësisht tha se nuk është modeli im, pra nuk e shtypi me këmbë, nuk e poshtroj, por e mbrojti nga pikpamja umane. Dhe këtu, kjo ishte një moment ku në fakt edhe unë kur e shof atë, është një pasqyrë për para meje, kupton, sepse dha me vërtet një dimension uman ku një femër, ose dhe një mashkull, por në rastin konkret është një vajzë e cila mund të ketë një të kaluar që mua nuk më takon ta diskutoj, por që unë nuk e marr fare për bazë, domethënë për të ndërtuar një situash një dialog, po e shof atë me vlerën e vetë që ka aty atë humanin vetë. Pra shpëtoi nga një lloj, situate e vështirë për të aty brenda. Po. Unë them që po, unë kam thënë i pari fare që kur ndodhi kjo gjë, të nesër më kam reaguar shumë keq. Thash që kjo është bullizëm, është gjë trupore. Nuk mundesh ti një mashkull të afrosh në atë fort. Aq më tepër që janë njerëz që jetojnë dhe lakuriqësia bëhet pjesë, dushet janë aty, ti, ata djemë që janë aty kanë një përballje me një sfidë, sepse unë për shembull vetë përballë, ta them drejt, kisha unë një habitat ku ka femër lakuriqës, tash sjellja ime nuk do ishte më sjellja që kam.